Miq të nderuar, zonja Zotrin, përshëndetje, ju përshëndes nga studio, magazine së pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës është ky Imazhi. Sot janë bërë 2 vjet prej kur është ndarë nga jeta legjenda e futbollit kosovar Fadil Vokrri. Sot shumë bashkëlojtar, miq, komentator sporti, jo vetëm në Kosovë, po gjithandej e kanë kujtuar Vokrrin si njeri të jashtëzakonshëm në atë çfarë ka bërë edhe kur ka qenë futbollist aktiv, por edhe kur ka marrë timonin për drejtuar institucionin kryesor të sportit në Kosovë, duke atribuar meritat kryesore për pranimin e Kosovës në FIFA dhe në UEFA në rrethanat çfarë ka qenë Kosova në atë kohë. Do të marrim sot kujtimet e 2 prej miqve të tij, njëri bashkëlojtar e tjetri komentator futbolli, për të kujtuar se çfarë ka qenë Vokrri në vitet e tij edhe si futbollist, por edhe më pas. Në studio kam zotin Edmond Rugova, ish selektor i Kosovës futboll dhe ish bashkëlojtar i zotit Vokrri. Mirë se erdhe. Mirë se vjen, faleminderit. Dhe kam kënaqësinë po ashtu të kanë në studio edhe zotin Azem Brovina, ish komentator futbolli. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Dua ta nis me ju pa dashur që ta anashkaloj zotin Rugova, por më bëri jashtëzakonisht shumë përshtypje që ka pasur shumë komentime të ndeshjeve të futbollit. 1282 komentime futbolli. Vetëm sa për detaj, për ta nisë kështu emisionin. Sa për këtyre komenteve ka qenë personazh Fadil Vokrri? Po, ata këto 1282 janë në periudhën 1970, kur Fadil Vokrri ka qenë 10 vjeçor, e deri në 2013. Mirë, po në periudhën prej vitit 1981-82 dikun deri në 85-86 kur Vokrri ka luajtur sezonin e fundit për Prishtinën dhe shkoi pastaj te Partizani i Beogradit. Në këtë periudhë sigurisht një 90% të ndeshjeve të cilat ka luajtur Fadil Vokrri, ato i kam transmetuar në Radio Prishtinën në atëhershme. Dhe sigurisht ka qenë periudha një kënaqësi e madhe që një legjend futbollit të komentojë. Patjetër që ka qenë kënaqësi e madhe të komentojë lojën e Fadil Vokrrit, por edhe gjithë asaj që quhet gjenerata e artë ose brezi i artë, ndër të cilët është edhe zoti Rugova, sepse ai ekip i klubi futbollistik Prishtina pra në atë kohë nuk ishte më vetëm i Prishtinës, ai ishte i gjithë Kosovës. Të gjithë mendonin për Prishtinën, megjithëse edhe klube tjera, natyrisht ekipe tjera kanë pasur ambicet e tyre, por të gjithë sidomos në vitin 1982-83, pritnin që të realizohej ëndra e kamotshme futbolldarësve kosovar që Prishtina të hyjë në ligën e parë të Jugosllavisë. Trepça, të mos harrojmë, e Mitrovicës ka luajtur një sezon 1977-78 në ligën e parë të Jugosllavisë, por qëndroi vetëm një vit. Prishtina ka luajtur 5 sezone për vitin 1983 deri në vitin 1988 dhe ishte një ndër kundërshtarët e fortë për edhe ekipet më të mira të asaj kohe. Zoti Rugova, detajt janë shumë të rëndësishme kur flasim për personazhe të tilla. A mbani mend sot saktësisht se kur e keni takuar fizikisht për të parën herë Vokrrin? Fizikisht, besoj se jemi taku vitin 79, nëse unë që kapoj, Fadil lëviz prej lapit në klubin futbollistik Keku në atë kohë për një periudhë shumë të shkurtër. Elektroekonomia në atë kohë, po megjithatë u takuam, unë isha në proces në daljes në klube tjera, vazhdoja në liri nëse unë që kapoj, po ai si pak më i ri kaloi në Kek, ku pastaj pas një kohë shumë të shkurtër u takuam përsëri të gjithë në Prishtinë, vitin 1980. Kishe dëgjuar për Vokrrin para se? Absolutisht. Flitej me të madhe se është një djalosh. Keku ka qenë një ndër ekipet pak ma të shquara në atë kohë nëse unë nuk gaboj, dhe me shumë kanë qenë agresiv në kërkimin e Fadil Vokrrit të jetë pjesë e atij klubi. Dhe ai tregon shumë sukses në një periudhë shumë të shkurtër dhe mandaj të gjithë. Në atë kohë sa prej elektroekonomisë është kthyer pak për të ndihmuar klubit i Llapit, sepse ishte në rrezik që të vjen nga liga, disa muaj pastaj ka ardhur te Prishtina që thotë zoti Rugova. Është me rëndësi të cekën atë kohë Fadil Vokrri natyrisht, por Fadim Buriçi me gjithë mu Agim Cana,
Ramadan Cimili, Shefqet Sinani, Fabzi Rama i ndjerë, Faton Domi i ndjerë, bot, fillon gjenerata të... Sigurisht që se cili lojtar në ekip e ka rolin e vetë, por një ose dy prej tyre dallohen, kanë rolet caktuara, japin motiv, forcë, skuadrës. Çfarë ka qenë Vokri si bashkëlojtar? Po mund të them kështu, njeri mund të flet orë të tëra për personalitetin e tij, për mundësitë dhe aftësitë e talentit që ai ka pas. Unë besoj se një lojtar ansisoj, spari duhet të them se unë jam shumë krenar që kam qenë pjesë e asaj gjenerate, bashkëlojtari Fadil Vokrrit dhe i gjithë kolegëve të mi, por për Fadil Vokrrin unë personalisht mund të them, si dikush që e kam shpenzu kohën më të madhe si trajner, si në shkollat të ndryshme, në klubet të ndryshme, është natyra e Fadil Vokrrit. Do me thonë, një herë ndoshta në gjenerata, po mos themi që ju jemi mësuar 100 vjet apo 200 vjet, nuk e di, po lind një talent asisoj, ku nuk ka pas nevoj, edhe nuk e besoj që dikush i ka dhënë shumë në aspektin e si trajner, sikur që bisedojmë sot, të rafinojmë diken, të ndihmojmë se si të luhet loja, ndoshta për me qenë maj suksesshëm. Fadili ka qenë jashtëzakonisht i talentuar dhe ato e tregojnë në mënyrën më të mirë në sukseset në Prishtinë, sidomos edhe, domethënë i dëshmoj ato talente edhe jashtë Kosovës. Në raport me mediat, për aq sa unë personalisht kam arritur ta njoh jo dhe shumë, se si bashkëlojtar e kuptuam në raport me mediat, me komentatorë, çfarë ka diçka të veçantë që ka pas zoti Vokrrin, ndjeri Vokrrin në raport me komentatorët sportivë në media? Shumë korrekt. Me të gjithë ka qenë shumë korrekt. Mirë po, ka pas edhe kriteret e veta. Natyrisht, duke ju përmbajtur atyre kritereve, asken nuk e ka lënë mangu, si që themi, në për ndonjë deklarat në një koment. Mirë po, është interesant, në atë periudhën sa ka qenë Prishtina në ligën e parë, njëherë më ka ndodhur një situatë jo e zakontë. Nisëshin diku kam harruar të shkut para Pallatit të Rinisë me autobus, shkoj që i gazetari Radio Prishtinës ta marrë një deklarat. Natyrisht ishte edhe kapiten edhe lojtari më i mirë, dieta e punë si shkon, edhe po kërkoj deklarat, tha jo nuk t'jap. Kisha raporte krejt korrekte. Pse, çka u bë? Jo, dikur, pa ngull kam arsye, kanë interpretu disa gazetarë të sportit të Beogradit dhe korespondent nga Prishtina, një Vladimir Petković edhe Iliçi i Edinsos, i kanë interpretu ata për gazeta një deklarat më parshme gabimisht, ose ja kanë shtremru deklaratën. Se të ne në radio, në televizion, paka shumë dihet është me audio dhe skesi ja shtremrën. Tha prandaj masi aty në shojap, tha edhe ty njëherë një kohë nuk du t'jap deklarata. Veç tha, kur të fillojmë dhe thonë deklarata, ty t'jap porin. A mbajti premtimin? Po. Sa për premtim, e kam diku edhe në atë librin tim 1282 komentime, e kam përmendur njëherë në atë ndeshjen vendimtare kundër Radit, kur fitun edhe u futen në ligën e parë Prishtina, ndeshja para fundit. Më premtoj, thoj them që po fitojnë edhe po hym, edhe kam shkruar që jo pse e majti premtimin për mu, po dashke me fitu edhe me hynë ligë të parë. Po dhe në atë 12 po ka pas karakteristike se zakonisht premtimet mos them 100%, po aty ku ka mundi i ka mbajt. Për korektësi që e thatë që ka pas i ndjeri Vokrrin, këtë 12-32 e pas që ju ka falenderu që jeni pjesë e historisë se asaj libre në një video që e pash derisa mbjellsha materiale për emisionin. Po, e ka qenë me rastin e promovimit 2015, është në YouTube, edhe aty po them ka qenë korrekt, natyrisht unë nuk e kam pas rolin e futbollit, për korektësin. Kam qenë pjesë e asaj periudhe historie e futbollit Kosovës, sepse në atë kohë edhe nuk ka pasur shumë media, ka qenë radio-televizioni i Prishtinës, atëherë njëri lindja dhe ai e din që thash servisht. Si njeri që ke kalu një jetë me futbollin dhe vazhdon prapë merresh me futbollin sot, ne që shohim futboll i shohim në përdoma të zhveshjes që po transmetohen
nuk di nëse bën me të vërtet ashtu, ka arrogancë, ka ndikimet mëdha të lojtarëve, ka qenë Vokri i tillë, ka pas një rast ku ju ka qërtu fort, ka qenë totalisht i pakënaqur me ju ka shpreh atë në formë shumë të rrept, apo ka gjetë forma për me ju bë bashkë? Ja, absolutisht, jo. Në atë kohë rrethanat kanë qenë ndryshe. Çka unë besoj, suksesin më të madh e kemi arritur sepse edhe kemi pas kimin e mirë ndaj mes veti, kemi qenë shumë të afërt, kemi qenë kolegë të sinqertë. E unë besoj që në çdo ekip për të pas një sukses ndonjë lloj, atëherë duhesh përpos që të jesh futbollist i mirë, ta kesh një ekip edukuar me dije se çka lypet, me dojë mos duhesh ta kesh edhe shoqërinë e sinqertë, pa xhelozi, pa qëllime negative kështu me radhë. Është totalisht pa tendencë, po edhe mes kolegësh ka xhelozi, edhe unë me kolegët e mi ndonjëherë ndodh që përlojmë kështu. Kur Fadili? Ka situata të tilla me Vokrin që kanë kalu, pastaj jeni bërë sërish siç keni qenë? Absolutisht jo. Fadili kur nuk e ngrit zonën në gjveshtore, atë që i kemi pas me bisedu, është bisedu në mënyrë shoqënore, i kemi pas gale, si t'ja kalojmë, si t'ja dalim, por gjithmonë me respekt. Më lidh me këtë fotografi që po shohim tash. Do të shfaqim të plot në ekran. Kjo është 11 që i gjeneratës sartë, 11 që i parë, natyrisht aty ka dhënë kontribut Prishtinës. I njeh tash gjithë këta? Po. Cimili, Lalliqi, Fatondomi, Rama, Gruevski, Shefqet Sinani, Edmond Rugova, Fadil Moriqi, Fadil Vokri, Agim Cana dhe Ramiz Krasniqi. Po, këtu kanë dhënë kontribut edhe Faruk Domi, Ramadan Mehana dhe Jusuf Tërtoshi, edhe disa rezerviste, do më thonë 25-6 lojtarë. Po, e përmenda këtë fotografi, shikoni, kapiten është Ramadan Cimili. Fadili nuk është kapiten në këtë periudhë. Edhe ka deklarata të Cimilit që thotë unë jam krenar që kam qenë kapiten i Vokrit, por pas disa ndeshjeve, vetë lojtarët e kanë bërë Fadilin Vokrin kapiten, sepse ishte lider edhe me loja dhe me këto sjelljet e tjera, edhe thotë Cimili kam qenë krenar që kam qenë kapiten i Vokrit, por ashtu krenar që Vokri ka qenë kapiten i imi. Këtë desha me lidhë me atë harmoni që ka ekzistuar në klub. Jashtëzakonisht i përkushtuam vetëm për fitore, për atë suksesin, dhe nuk lypni mënyra se si të arrin deri te ai sukses. Një diçka që mund t'ju them edhe dashamirëve të futbollit, ajo që e ka stolisur Fadil Vokrin mbas së shumti, unë besoj, është loja një me një. Dëshironte ta njejte kontaktin e kundërshtarit. Dhe sipas asaj, shumë prej neve dinim se si të veprojmë me tope. Nëse e gjunim topin në mënyrë si ai dëshironte, atëherë pothuajse puna ishte e kryer përsa i përket një goli. Ka ditë edhe ta ruaj topin, siç thonë futbollistët, tashmë ka edhe anekdota për atë punë. Kam dëgjuar Morina, Çajt Kelmendi, kur janë lodhë, natyrisht se tempi lojë më, edhe kanë kërku pak pushim jepja Vokri topin, a e manja 2-3 minuta edhe edhe këta krynë punën e vetë, ai krynë punën për shokë që të marrin pak frymë, si thuhet. Thuhet edhe në literatura gjithandej që liderët lindin të tillë, kanë talentin e tillë, pash edhe një gazetar të, sepse duhet ta pranojmë karriera kulmore Vokrit ka qenë e Partizanit e Beogradit në atë kohë, një gazetar i këtij klubi e pash një reportazh që e kishte bërë dhe kishte thënë që Vokri s'ka qenë absolutisht asgjë artificial dhe asgjë se ka pas të mësuar, po të lind me atë çfarë ka bërë në fushën e lojës. Ashtu. Do të thonë Vokri ka debutuar diku 16 vjeçar e gjys, para 17 me leje speciale të mjekut. Unë kam pasi thash kam transmetuar prej vitit 1970 në Radio Prishtinë, diku pas disa vite edhe nuk e kam ditë atëherë, kam transmetuar se kam ditë Vokri, po i ri, 16 vjeçar e gjys, edhe kam futur në libër aty ky emër Gjakova me Llapin, Liga e Kosovës. Shpejt u bë manej ky që u bë. Do të them që shumë herët ai ka lind si talent. Mandej nëse duhet me përmend edhe një detaj ndoshta për shikuesit tuaj është interesant. Familja Vokri janë emën futboll. Abdullah Vokri, baba i Fadilit, ka luajtur për Llap. Edhe agja i Fadilit, jo, Çelatinit ashtu, po ky tjetri Muhamet Vokri edhe ai te Llapi.
Pastaj Selatin Vokri ka luajtur të llapi edhe të vllaznimin në Ligë 2 të ish Jugosllavisë. Pastaj ka ardhur Fadili edhe vllai i tij më i vogël Adili, për cilin thoshin Familje futbollistësh. po thoshin se do ta marrin ndoshta edhe Fadilin, po fatkeqësisht jo se të luash mas Vokrit e të bëhesh për mi Vokër vështirë kaq. Dua vetëm të lidhe me disa detaje që unë besoj janë me interesim edhe për juve, por edhe për shikues. Më kujtohet një ndeshje, ishim në manastir, nëse unë zgaboj, dhe ishin të përqendruar fizikisht, janë sjell shumë ashpër ndaj Fadilit, sidomos, ndaj të gjithëve, po ndaj Fadilit sidomos. Dhe unë si pjesëmarrës, domethënë aty kam qenë zënin dhe ushtima që ndihej prej trupit tij, unë nga njerë ende më kujtohen dhe nuk muj me besu. Domethënë aq kanë qenë ashpër, aq kanë qenë agresiv ndaj tij. Ku edhe te pojnta kur referi thot Fadil bjerë që me mujt ta bojnë një penalti, ta japin një shpërblim për diçka. Nuk bi që ashtu e ka pas atë inatin me veti, nuk bi, kur nuk bi. Po du më thëmë, ka qenë njerë zakonisht. Detaj shumë i rëndësishëm, sepse sot kur shohim ne që adhurojmë klubet ndryshme, kur shohim që lojtari kryesori aty klubi nuk luan në një ndeshje, thëmë çfarë do të bëhet tash po atë lojtar. Ka pas raste të tilla kur Vokri s'ka qenë në gjendje, ka qenë i lënduar, i ndëshkuar, kur keni shku në ndonjë ndeshje vendimtare pa Vokrin, si ka qenë ndjesia? Po absolutisht, e majnë men shumë mirë një ndeshje në Krushevc edhe zoti Provina i kujtohet, jam i sigurt, kur portieri me një këcim, me një si keqerët e aty në kornave, në karate, apo që apo di unë, vetëm që se ndau për gjys. Edhe mas asaj loje, besoj që nuk luajtëm javën që vinte mas asaj me lop qenë, nëse unë s'ka bajt tash, nëse më kujtojt, gjithmonë ka qenë handicap, nëse Fadili nuk ka qenë në ekip, ka qenë handicap i madhë, por u desht me gjithë mënyrën me, si thash, Jusuf Tortoshi, Ramadan Mehana, Faruk Domi, dikush ka hy aty dhe kemi gjithë mënyrën me vazhdua, po për qatë loj s'paku me kompenzu diçka. Nga e çka ke komentu, duke qenë se ke parë ndeshje tjera futbolli, kur je bind që Vokri e ke shkruar që mbajnë mend, po që do të mri nivelet botërore të futbollit? Shumë herët edhe bile sa kanë qenë Ligë 2 në atë kampionatën 1982-83, ai ka qenë kampionat shumë i vështirë në Ligën e 2. Për Prishtinën, sepse Sutjeska Nikšićit e ndiqte këmba këmbës. Tash me loj, po edhe me loj jashtë fushës. Kështu që një gabim i vogël kushtonte shumë shtrejt. Më kujtohet për shembull në Užice një herë me Slobodën Edmondi Edin luajtën 0-0 me kriteret e mia, nuk e lavdova shumë Prishtinën sepse kisha përshtypjen se mund të fitojnë në Užice. Ata marrën një pikë, po më ishin me marr 2 në atë kohë, s'ka pas 3. Mirë, po këtë që po them, po ndishte Sutjeska këmba këmbës, kur erdhi puna mas disa xhirosh në Çaçak, borës i Çaçakut, ekip shumë i fortë që ka luajtur 20-30 vjet në Ligë 2, njëri prej ekipeve më të forta. Aty Prishtina fitoi 1-0, se mos kishte kalkulime. Një hap i gabushëm dilte Sutjeska përpara dhe mandej vështirë ta kapër, se me lojna. Po do të them ta kishin pas atë pikën e Užicës, ishte edhe më mirë. Kur erë funa, me ekip shumë më të fortë fitu në Çaçak, Edmondi sa dije ka dhënë atë gol. Pata fatin atë ditë, po me tu e falenderu punën e të gjithë. Fadil Vokrrin sidomos, ashtu ndodh ka njerë. Unë du të përfitoj nga rastit ashtu nga kjo liber e zotit Brovina, futbolli i Kosovës 1990-2019, një shekull këtu i futbollit është i përshkruar në këtë liber. Unë jam me fat që kam faleminderit shumë që ma solli librin, dhe kur përflasim të këto detajet, e pash që me 12/6/1983 pas ka qenë një prej ndeshjeve më vendimtare në shtat në atë kohë të këtij brezit të artë në Prizren. Çfarë ndeshje ka qenë? Nuk harrohet, ajo ka qenë jo hiç ma pak, po mendoj ndoshta jo me mikpritje që ka di unë përpara, po loja si lojë, domethënë ka qenë shumë me rëndësi për ne, shumë me rëndësi për ata, dhe është lujt në... Liria ka luftu për ekzistencë për vend fort.
Do me thënë ka qenë shumë një moment ku gërshetohet kjo ndeshje, ka qenë shumë një moment me rëndësi për të dyja klubet. Neve për me hy. Besoj që edhe regjia do ta fokusoj këtë foto sepse është edhe momenti i festimit të golit kishte fituar Prishtina atë ndeshje? Po 2-0. Një gol Fadil Vokrri dhe Ramiz Krasniqi. Në atë ndeshje, e cila ka qenë ndeshje Zohen me antar të udhëheqësi, që lojtarë të rezerve. jashtëzakonisht burrore, me stadiumi përplot natyrisht, dhe unë kur se harroj pas kësaj ndeshje neve na kanë përcjell, njerëzit kanë qenë në skajt rrugëve tu e përshëndet kalimin e autobusit. U siguru? Po, nuk u siguru. Praktikisht teorikisht aty u siguru, sepse kishin edhe ndeshjen me Radin Prishtinë edhe me vllaznimin Gjakov. Ajo me vllaznimin nuk ishte shumë e rëndësishme, kjo me Radin, që Radi i Beogradit ka qenë ekip i fortë, po e fitun këtë në atë ndeshjet parafundit praktikisht e siguruan fitoren, pastaj në Gjakov kanë festuar bashkë me lojtarët vllaznimin, se ka shumica kanë qenë edhe shokë. Dhe ishte një detaj, nuk e di, besoj që do të ishte mirë që ta thonim sepse para se të hynim në emision pak të thora zirë shpalose, një takim me Vokrrin para këtyre ndeshjeve si në shaka dhe me bashkëluftëtarët, me bashkëlojtarët. Po, a ka qenë në prak të futjes e Prishtinës në Ligë të parë, ishim në një restoran unë me dy kolegë të radios, Radio Prishtinës, ku ishte me shefqet Sinonin edhe me Gjelal Morinën, një qendër mbrojtësi flamurtarit, po shok ndërmjet vete edhe u përshëndetëm një pije, na qumë një pije, qumë edhe këta shokët e mi të radios shkuan, po edhe më po vinë me pi nga një kafe të unë. Erdhen, na i qita nga një viski, një ashtu edhe kafe, atër kam pi ka pak tash, një 20 vjetë jo. Edhe fillum tash bisedin para ndeshjes me Radin, ishte të premten. Djelin me Radin e ma vetë, dani me fituan, po i them Fadil, po mërë po që ka probleme, fitojme edhe këtë. Edhe një herë, dy herë dikur e vrejtë, qa e të razuve burta, veç ku me di që më po se fitojmë. E sa vjeqër, qëfar dalë të ndjerë 1960, tash, 82-shin, 83-shin, do më thonë 20-23 vjeqor. Tash para 10 vjetë e ke qenë 13 vjeqor. Nuk e roku me njerë, por shefqet Sinoni gopi, tha Fadil, këta para 10 vjetë janë djegën kvalifikime, njerë me budushnosin e Titogradit atër edhe njerë me Osjekun, përse që e ka frikën që nuk po mujmë më kvalifiku. Po e majti fjallën edhe aty që do të ta fitojmë me Radin edhe do të hymë Ligë të parë. Ndjesia për qenë në Ligë parë në atë kohë në ish Jugoslavin e dikurshme, në një ligë të jashtëzakonshme të futbollit bashkë me Vokrrin dhe me këtë brezin e ardhë, çfarë ka qenë zoti Rugova? Po e përmendi zoti Provina ma herët se ka qenë edhe një brez për para nesh, i cili ka qenë brez shumë i mirë, por si me thonë. Kishin kualifikimet edhe nuk u futën. Kualifikimet vetëm pa fat. Jo pse s'kanë qenë ndoshta sa të mira, apo ndoshta edhe më të mirë se ata, po fati nuk e deshti në atë kohë. Prandaj presioni gjithmonë ka qenë vit mas viti. Dhe vjen një kohë në një histori të një sportisti, nëse është me fat, kur shumë gjana gërshetohen. Te ne u gërshetohen edhe çështja kombëtare, nëse mu bin gjanat mend, disa prej neve kemi qenë në shërbime ushtarake, ajo ka qenë e obligueshme në atë kohë, të gjithë kemi qenë, domethënë aty këtu dikush përpara, dikush mrapa, po në qatë periudhe në zonëm ku ekipi u komponua dhe po edhe dashamirët e futbollit të gjitha trojeve shqiptare kanë qenë prezent dhe kanë qenë aq të flakt sa ne gjithmonë e kemi ndi në gjiveshtore para çdo ndeshje, gjatë çdo ndeshje, Prishtina apo dikun tjetër. Dhe ato çfarë ju e keni pas diçka që nuk e kanë sot ekipet tjera në Kosovë, dhe kjo është për të diskutuar dhe analizuar që stadiumin e keni pasur çdo herë, stadiumin e Prishtinës të stërmbushur, nuk ka pas mundësi të jetë një vend i lirë kur ka luajtur Prishtina në atë kohë. Për atë po them, gërshetohen shumë gjana dhe por ka qenë një ekip vërtet kvalitativ, të cilin ne edhe dëshmuam, besoj, në vitet ma vonë edhe në ligën e parë të ish Jugosllavisë, e cila tretohet si një ndër ligat më të forta në Evropë në atë kohë, ato vite 3-4 ligat në Evropë. 1982-83 Prishtina nuk ka qenë më klub vetëm i Prishtinës, ka qenë i krejt Kosovës.
të mërkurën shiteshin gjitha bileta, s'ka pas vend këtë stadiumi Fadil Vokrrit që është tash me karrika, janë futur deri në 35.000-40.000 vetë, se në kom kanë dhe njerëzit. Kështu që e gjithë Kosova ka frimu me Prishtinën. Hiç s'ka qenë me rëndësi ekipe tjera që do të bojnë. Natyrisht planet e tyre për sukses, po gjithë i kishin drejtuar sytë nga Prishtina. Duhet theksuar se edhe kanë pas një udhëheqësi kompakte, edhe disa në futboll duhet të, sikur edhe në sfera tjera, disa momente duhet të përputhen. Kryesia mirë, ekipi fenomenal, cilësor, publiku nënën tjetër nga gjithë Kosova, bile edhe jashtë Kosovës, se vishën edhe prej Maqedonisë, Tetov, Shkup, Kumanov, këtë aty unë Strug. Do më thënë këto tri komponente, udhëheqësia, cilësia e madhe e lojtarëve, edhe tifozët e zgjartë që i ndishnin pëthuajse në çdo ndeshje, duhet theksuar se edhe materialisht nuk kanë vuajtur atëherë, Edmundi duhet ta di më mirë. Kështu që të gjitha këto kanë bërë që ishin të gjitha kurset që Prishtina të... Edhe një prej trajnerëve më të mirë të asaj kohë, më sa kam dëgjuar, ka qenë në trajneri i Prishtinës, Qiro Blažević. Qiro Blaževićin e kanë marrë vjen pak ma vonë, vitin 85, nëse më s'ka bojë, ka qenë... Në qofë se aty ka bile një fotografi, që nuk është më rëndësi tash, kur Prishtina ishte në zor me ro për i ligës, ka qenë 84-85, vitin e parë 83-84, Prishtina ka zënë vendin e 8. Prishtina e 8 në konkurencën e 18 ekipeve, që është në pjesën e për me të tabelës, 10 ekipe kalon me poshtë. Jashtë kupës UEFA, dhe në garën... Me Fuad Muzurović në Sarajevës trajner. Po vitin tjetër e prunë një farë Vukašin Vishnjevas nuk përputhe me lojtar. Karakteri i tij me lojtar, me gjysoj ka qenë trajner poshtë e përpjet në për Jugoslavi, po nuk zgjati shumë dhe u largu. Bile e kam liber aty u smu. Sa sta largojnë i kuve. Edhe kishin vetur pa trajner, vështirë ta gjenë, shkojnë, nuk e ditë cilët, po 2-3 antarë të udhëheqësisë në Zvicër e marrin Qiro Blaževićin, Miroslav Qiro Blažević, i cili me 1998 me Kroacinë, ku ka luajtur edhe Kozniku për Kroacinë, ka zënë vendin e 3 në botë, si seleksionues i Kroacisë. Po shkojnë ta sjellin në Prishtinë. Ishte pa imagjinueshme Qiro Blaževićin atë kohë, ishte emër në Jugosllavi edhe jashtë. Po e bindin i kodën e për deklarata, thot më bindin ata 2-3 emisarë që kanë ardhur të dërguar të Prishtinës edhe erdhin në Prishtinë. Ai ka pas, përveç cilësive tjera si trajner, edhe armën kryesore motivimin e lojtarëve. Motivimin edhe karizmatik, u endë keme një gjithmonë një Sa ka ndryshuar filozofinë e lojës me Blaževićin trajner? Ajo ka thonë, jam i bindur që ka thonë kurajët madhe, sepse unë në atë kohë periudhën e Qiro Blaževićit, unë vetëm e patalshu Kosovën në atë kohë, pa ta përqendru në klub tjetër në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por i di kona, sepse gjithmonë kemi qenë në kontakt dhe jemi taku përsëri, por nuk muj të mos ta përmend zoti Bella Palfi, i cili ka meritat jashtëzakonshme për suksesin që Prishtina e arrin në atë kohë, sidomos edhe Ilija Dimovski, i cili e përgatit pak terrenin për zoti Palfi, pasi zotnije është shumë vështirë me... Palfi ka qenë një trener hungarez i Vojvodinës, që e ka fut Prishtinën në ligë të parë, dhe nuk e di sot asaj dite askush nuk ka dhënë ndonjë arsye pse e larguan. Ai futi në ligë të parë, edhe u larguan nga Prishtina, megjithëse arriti suksesin më të madh. Harrum ta falenderojmë disi. Që ashtu ndodhi dhe vjen shumë keq. Bella Palfi, është ky, është mirë për shikuesit që ta shpalosim si fotografi. Ky është lojtar edhe para lutjes, jashtëzakonshme edhe për vetë, për Spartakun e Suboticës, Vojvodinën, Crvenat Verdën, Partizanën dhe reprezentuesi i Jugosllavisë. Trajner ka qenë në Greqi. Kështu që nuk kishte ndonjë arsye masi e mbreti gjitha sukses ta heqin, po në klub e din më mirë ndoshta gjitha detalet s'son lidhime. Po, se di, mbase nuk di nëse sepse dua të dal te kjo. Zakonisht thuhet që filani Fisteku ai ky zbuloi talentin, zbuloi këtë. Kush e zbuloi Vokrrin? Vokrrin e zbuloi Vokri vetë, me lojën e tij. Zbuloi topi. S'ka pas si mos të binë në sy. Cili trajner ka pas fatin punoj me te, Palfi, thash, kur kanë një lidhje, Muzurovići, dhe tregonte Muzurovići për shembull në deklaratat e tij, nuk ka shumë që tha dhe zoti rrugova pak më parë, çfarë instruksionesh fort të japësh Vokri, bën ne këtë, bën ne atë, ku ta dim. Pak a shumë është ditë roli i tij edhe i këtyre bashkëlojtarëve, kështu që
shumë shpejt ka rënë sy talenti i tij. Por duhet theksuar edhe një sens se sikur klubi Prishtina ose një klub tjetër i Kosovës që për të arritur sukses në atë kohë është dashur të jap dyfishin e cilësive, për shembull ta fitojë ndeshjen ose edhe Vokri është dashur të jap dyfishin e cilësive të tija që të futet të bëhet antari i përfaqësuesës së Jugosllavisë në vitin. Ma dha një detaj pak më herët se rezervë Vokrit në atë kohë ka qenë legjenda e futbollit malazez, Savicevici. Po, Dejan Savicevic bile deri vonë kanë qenë shok, deri vonë jo, po deri vdekjen e Fadilit, fatkeqësisht kanë qenë shok të mirë me Savicevicin. Në ndeshjen Mund të qenë kjo hakmarrje pse Malizi nuk e votoi Kosovën. Po të ishte pyetur krejt Savicevici, ma mërmenja kish votu, po kanë qenë edhe interesat e tjera. Në ndeshjen Jugoslavia-Irlanda veriore, 3-0 kualifikime për kampionat evropian, mos gabosha, Fadili i shënoi 2 gola, bile ishte edhe penaltia, mund të gjuante edhe penaltin të i bante hat-trick. Po e gjuajti një Haxhibegić, qendërmbrojtësi i Sarajevës, edhe doli. Unë atë kohë pak isha te televizioni i Prishtinës disa muaj, 6-7 muaj, edhe komentova atë ndeshje, erdhi Fadili ta zhvilloi një bisedë, ndërkohë hyri Savicevici në vend Fadilit. Do thotë edhe kam në shënime që ka qenë rezervë. Nuk duhet të harrohet edhe kontributi i Fadil Vokrit si me dhënë kohën kur erdhi si kryetare, patëm edhe një kënaqësi edhe një ndershje. Tash dua dalë flas për këtë pjesën që kemi pas të punonim bashkë për një kohë dhe ku i vën konturat dhe vazhdon rrugën e ndërkombëtarizimit. Këtu do të vetëm ta sqarojmë këtë çështje. Mos pa harron. Jo, absolutisht jo. Sepse ka shumë diskutime. Kulmi i karrierës së Vokrit, të ndjerit, është në Partizan e Beogradit apo kur kaloi në Turqi? Ja, për mua, tash mendimet janë ndryshme. Fenerbahçe është klub i madh. Po edhe Partizani nuk është se ka qenë klub i vogël. Në ish Jugosllavi ka qenë 4 shqa madhe. Crvena Zvezda dhe Partizani të Beogradit, Hajduku dhe Dinamoja. Këto kanë qenë 4 ekipet më të mira. Edmondi e përmeni pak më parë se liga në ish Jugosllavi ka qenë një ndër ligat më të forta në Evropë. Ndoshta 4-ta, hajde 5-ta, aty ka qenë. Në atë kohë ka qenë shumë ma shumë të lush për Partizanit, sepse ka qenë jo, me doni jo për shkak të cilësisë. Nga Jugosllavisë kanë dalë 7 shtete, cilat e kanë secila kombëtare në vetë. Në atë konkurrencë, Fadili zë vend në kombëtar përfaqësuese. Nësa po 5 gola ka shënuar për reprezentacionin. 6 gola. 12 ndeshje, 6 gola. Këtu është me flamurtarin e Vlorës, Sokol Kushta, këtë tjetër nuk një, aja të mrapa dihet. Në kupën e UEFA-s kur ka shku te Partizani. Them se kam rrit sukses më të madh te Partizani sepse në reprezentacionin e Jugosllavisë Fadili ka hyrë si lojtar i Prishtinës. Kemi bërë presion sa kem mujt unë na kem binokun me ato transmetimet kolegu i ndjerë në Radio Prishtinë edhe të tjerët sepse nuk po merr sepse meritonte. Ajo thotë që duhet 2-3 fish ma mirë të luajë që ta thrasin edhe thret Miloš Milutinović në atë kohë ka qenë përzgjedhës i Jugosllavisë. Mandej Fadili te i kaloi për masat e skuadrave në ligë parë që janë, po këto ma të dopta. Për masat tjerave duhen në 400 e madhe dhe shkoj te Partizani dhe pse ka pas edhe oferta tjera. Po kujtoj se aty ka arrit kulmin e karrierës. Absolutisht, duhet përmendet gjithsesi që interesimi ka qenë edhe jashtë vendit, domethënë në atë kohë është shumë përfol dhe është përmend për Juventusin. Juventus i Italisë ka pas ofertë serioze, mirë po ajo kohë ndërlidhet me shërbimin ushtarak, ku para moshës 27 vjeçare nuk ka koha pa tjetër me pra, po të mos ishte çështja e shërbimit ushtarak, Vokri do të mund të ishte lojtar i Juventusit. Absolutisht. Kjo do të ishte diçka jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme edhe tash shkojnë jashtë me 22-3 vjeçar, 19 vjeçar, po marrin edhe. Po unë s'kam mujt me asnjëni prej ne s'kemi mujt me dal në atë kohë. Ish Jugosllavi përpaj mbush 27 vjet. Është një çështje tjetër që dua ta trajtoj pak. Duke qenë se e dim situata çfarë ka qenë, nuk është se na kanë dashur neve si Kosovës e shqiptarët Kosovës në këto treva ku keni luajtur. Kjo sa ju ka dhënë motiv kur keni luajtur për zëm shembull kundër Crvena Zvezdës, kundër ekipeve kryesisht nga Serbia që kanë ose kur keni shkuar ose kur kanë ardhur këtu për të luajtur. Jashtëzakonisht e din zoti Brovina se aty ka qenë me ne të ankohen, por po thëmë, për kushtimi i Fadilit dhe i gjithë ekipi, po sidomos Fadilit në atë kohë ka qenë jashtëzakonshëm.
jashtëzakonshëm. Në Beograd ne nuk e kemi marrë Ulsen me numër 2, po gjithmonë kemi tentuar ta marrim Ulsen me numër 1. Do thonë, për Kushtimi ka qenë vetëm fitoria dhe Fadili ka qenë gjithmonë lider në atë aspekt, pa e kursy shëndetin e vetë. Vetëm vjen keq që s'është. E tha zoti Rugova dhe emocionet janë të natyrshme në këtë situatë që jemi, që kur kanë dashur që ta lëndojnë ekipin, kanë sulmuar Vokrrin fizikisht. Lojtarët në fushë, po jashtë fushë, kur kanë dashur të bëjnë presion ndaj ekipit, kanë qenë fyrit sigurisht apo diçka ngjashme. Fyrit, mos them kanë qenë të rregullt apo të pashprangshme aty këtu, sepse Prishtina bëri emër dhe ato janë vitet e 80-ta, 83 deri 88 ka luajtur në ligën e parë, kështu që dihet situata ndoshta më të rit nuk e din, po dihet situata që filloi të acarote në baza nacionale, edhe që hoqë edhe autonomia e Kosovës. Demonstratat e para ndodhen në vitin 81. Po 81 ishte ajo atmosfera e acaruar, sidomos ndaj shqiptarëve. Këta në përkrejt Jugosllavinë edhe luanin mirë, ajo i acaronte edhe më tepër çarqet ndryshme, po Fadili te Partizani deri para vdekjes ka qenë shumë i respektuar, përmendet jo. E pash një video sot. Kështu që ka pasur edhe aty njerëz të cilët nuk kanë menduar sikur se nacionalistë, shovinistë, ku ta diun. Partizani është interesant që më të rit nuk e din, në për shumë vende këtu në rajon Partizani gjithmonë ka qenë ekip i ushtrisë, edhe në Tiranë. Partizani e ekip i ushtrisë. Dinamo që përmendet ka qenë ekip i policisë. Në atë kohë, me njerë mas lukësës ditë botëror, ashtu kanë qenë karakteristike. Cervena Zvezda çfarë ka qenë? Cervena Zvezda, edhe Cervena Zvezda policisë kanë pas shefin e policisë Bugarësi, që në servisi kanë pas kryetar. Mirë po, të Cervena Zvezda shqiptar nuk kanë luajtur. Edhe është interesant se Partizani ka qenë pak më tolerant, se ushtria Franjo Tuđmani ka qenë kryetar i shoqënisë sportive Partizan, për shembull, se ka qenë general në Beograd. Kështu që kanë pranuar edhe lojtarë. Po patjetër, se pastaj do dua që të ma komentosh edhe këtë foto ku jeni ju, Vokrri dhe tjerë. Gjithsesi, ato e marrin mend shumë mirë dhe kur se harroj. Por sidomos fitoria në Beograd me Crvena Zvezdën, ku pas ndeshjes ne fituam atë ndeshje përsëri me angazhimin në jashtëzakonshëm të Fadil Vokrrit dhe të gjithë tjerëve natyrisht, por burgosën mbi 60 dashamirë të Kosovës aty për aty. Për shkak të kince njerëzit kanë brohorit eho. Ajo bëhet çështje e madhe, ajo gati bëhet çështje politike, disa burgose, 2-3 muaj nëse unë zgaboj, prej aty ne përcjellemi me polici deri në stacionin e Kurudhës, nëse unë zgaboj, shkuam për ndeshje ndërkombëtare në Eisenstadt në Austri, për herë parë, dhe me thonë, po dalin. Si më në gjitha. Këto e... Në Rugova si, po ju, interesanti më. Po e është. Një që keni dhe të shkruar. Po e shumë herë duhet ta kujtoni se ato kanë qenë kona shumë, më falë, shumë jashtëzakonisht të presionume, shumë herë kemi arë në shtëpi me autobus të thyrë. Po du me dhe me gjama të thyrë. Rasti me Crvena Zvezdën në Beograd, kur kanë fitu edhe janë nalë, Edmundi tha 5-6 tifozë. Shumë manipulohet me të, jo që po du me mbrojtën tash Beogradin edhe Crvena Zvezdën, po edhe nuk i di kret detoret, ama ata që kanë detoret është mirë të shpalosin, po jo me anime edhe me, ku ta di unë egzagerime. Sepse në një emision, në një televizion tjetër, për shembull tarë para disa vite, ishte Bajram Tmava, ka qenë nënkryetarja në atë kohë, i klubit futbollistik Prishtinës. Më vonë avokati i njeri, edhe po diskutojmë mu për këtë rast, edhe aje përmend një numër para përshështu, janë dënuar me nga 60 ditë, dikush 50 ditë, dikush 20 ditë. Por, ekzekutimi ata janë ndalë në Beograd, ka qenë e djelë, të hanën gjykatat i kanë dënu, edhe mas një ditë e 2 i kanë shu, kanë qenë para burgim, me vendime që janë dënu. Pastaj Bajrami ka qenë nën sekretar krajinor i punëve të brendshme, zavendës minister i bjetash, i punëve të brendshme, i Mehmet Maliqit, që ka qenë ministr. Këta kanë pas detyrë të ekzekutojnë ato vendime, për t'i quar në vërtash. Si mas ti,
Jo nështë asnjë, po dikush ka shku, dikush nuk ka shku, ka shku me marrë policia e ka dërguar në burg. Po dalin, unë kam një rast për shembull, më thot një shok po interesohet ka majt burg kur doli një farë, ti duhesh me ditë më mirë, ligji për kompensim të atyre të burgosërve politikët, burgosërve në përgjithësi. Adem Demaçi i mori me merit ato që ka në burg. Po i them, a ka qeni dënu, a ka majt burgun? Që në qofë se ke qeni dënu, me s'ke majt burg, nuk të pagujnë pension. Ta them vetëm edhe se gjithmonë po të binë qanet ndërmen një përkushtim i dashamirëve të asaj kohë. Luhet ndeshja me të tekse në Prishtinë dhe vim na nga karantina, si që na shtishin atëherë, 2-3 ditë para lojës, dhe ishte pa mundshme të zhvillohet ajo ndeshje, sepse kishte shumë borë në fushë. Nuk kishim jetë për me pastru fushën si kur sot ndoshta që kemi mjetet ndryshme, atëherë fillon me referi thotë kjo nuk mund t'ja dalim, nuk ka kur farë mundësie për të zhvillu ndeshje me rëndësi për ne, edhe na vyshin ato pikë, dhe për mos me zgjatë ma tepër, gjdo njeni për atyre dashamirëve që ishini aty, dalin mbi... Po na përcjell me foto, po bërë... Mbi roje, mbi atë garden, dalin në fush dhe pastrojnë gjdo me mundësi që i kanë pas, me durë thata, me gjaketa, me qka kanë pas mundësi, edhe kryesia e klubit me gjithë dashamirë. Edhe kjo është befasi, ka befasu Bora se ka qenë data 28 mars. Jo si tash në janar që vëna befason Bora. Në vërtet befasi me 28 mars. Edhe me gjithate edhe një detalj tjetër, aty lindë dhe ka nga njoftën tashma që e di besën ta këndon është aty në ditë. Në këtë ndeshje? Po ndoshta jo bashkë qatë ditë, po në qatë sezon. Mirë, sepse po na ikin minutat shpejt, duhet kthehemi tek ajo që përfundoi karrierën si futbollist aktiv. Zoti Vokrri, ju u bë presidenti i Federatës së Futbollit Kosovës, mori detyrat reja në Kosovë, ju punuat me të tash në raporte të tjera, çfarë ka qenë në aspektin profesional në kohën kur punuat në raporte të tjera me Vokrrin? Në knatësi e jashtëzakonshme, edhe atëherë ka pas gjithmonë në Kosovë duket me pas situata trazira, pa knatësi, që ka di unë, kanë herë edhe të krijuara prej ndoshta prej të mirave në shumë aspekte. U zgjodh dhe Fadil Vokrri ish bashkëlojtari im me kryetari i Federatës në 2008, unë e qillova aty se unë vetëm isha aty si përgjithësi përfaqësues i Kosovës, nuk ishim pranom, improvizonim, të bënim lojtar, mundojsha me pru disa lojtar për me e nxit pak entuziazmin në atë kohë, ishte viti 2006, nëse mos gaboj 2006 dhe 2009, dhe mas një kohë shkurt, ndoshta pak se 2 vite, unë vendosa të i përkushtohem familjes pas një kohë dhe duhet të them se është kontribut i absolutisht jashtëzakonshëm i Fadilit të udhëheqësisë të Federatës në atë kohë me Agim Ademin, Bakir Burin, sidomos Erol Saliun si edhe atëherë sekretar general. Jashtëzakonshme, domethënë çka u desht me bo për ne me qenë pranum, edhe shumë po m'bjen keq që nuk është sot, pak me shiju këtë knatësi me përfaqësuesit tonë. Shumë kanë thënë se atë çfarë s'po arrin ta bëj politika me njohje, me inkuadrim në institucione tjera, e bëri Vokrri. Karizma e tij, personaliteti i tij bëri që shtetet që nuk na kishin njohur si shtet në aspektin politik, po themi kështu, në aspektin sportiv, disa prej tyre të përhatër të Vokrit. Patjetër, edhe për hatër të tij edhe për respektin që kanë pas ndaj tij. Por nuk e kuptoj një gjë kur ka ardhur Fadil Vokrri në Kosovë për të bërë kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, nuk di ka pasur në atë kohë disa hezitime. Personalisht nuk kam ditë si do të kaloj si kryetari i Federatës, po kam qenë për atë që një futbollist i kalibrit të tillë, me ato cilësi, edhe sportive, po edhe njerëzore, e meriton një shans që të jetë kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës. Nuk zgjedhet Fadili me 2006 kryetari i Federatës së Futbollit. Me 2008. Po, qartë. Në garën 2006? Në 2006 ka qenë garë me Sabri Ashonin, se cili ka ambicjet e veta. Absolutisht. Edhe fiton Sabri Ashoni për 2 vota më tepër. A Fadili ishte i bindur që
ka shumicën e vota dhe do të zgjedhët, nuk jepte që thojgja shumë zëra asaj pune, sepse me ndonë të që një gjë normale, po fitoj. Mas 2 vjete, pastaj Komiteti Ekzekutiv i Federatës Futbollit të Kosovës e shkarkon Harshanin për shkak të rezultateve të dobta në ndërkombëtarizimin e futbollit, ose është varianti tjetër që Sabriu ka thënë ndërheqje pak para kuvendit, nuk ka shumë rëndësi, dhe me 2008 zgjedhet Fadili, kryetari i Federatës së Futbollit. Unë e di se kartën kryesore ka pas ndërkombëtarizimin e futbollit të Kosovës. Të arriti, skepticizmi ishte shumë i madh. Njerëzit nuk e besonin. Të ngrisësh cilësinë në Ligën e Kosovës me këto kushte që kemi pasur, sidomos 2008, 2009, 2010, nuk ka qenë ndonjë objektiv real që të arrihet shpejt. Kështu që krejt është angazhuar për ndërkombëtarizimin e futbollit të Kosovës dhe ka pasur edhe misi personale, thashë cilësitë e tija si futbollist edhe njerëzore, për shembull nën kryetari i Federatës Botërore të Futbollit Shenzhen, që ka pas emrin një turk, pas më thonë ka pas mik personal, po nëpërmjet Ali Shenit, kryetarit e Fenerbahçes, që është i Prizrenit, ku ka luajtur Fadili, ka ndiku tajt. Është një kryetar i FIFA-s, kur ndikon të ata tjerë, këto janë lidhje direkte dhe indirekte që kanë ndikuar që Fadil Vokrrit të arritë sukses. Megjithatë se edhe zoti Hashani në atë kohë ka dhënë kontributin e tij në shumë aspekte. Po, zoti Vokri ka qenë i heshtur në këtë skepticizmin e madh që do të mund pranoj Kosova ose jo. Megjithatë bëri punën e vet, Kosova pranon, sukseset në arenën ndërkombëtare të Kosovës ishin të dukshme. Fatkeqësisht ai nuk është për të shijuar ato, po jemi në fund të emisionit dhe dua ta përmbyll me këtë emision se ku morët lajmin që zoti Vokri nuk jeton më. Unë kam qenë në Amerikë dhe kur e merr lajmi, sikur me mra diçka shumë e rënë në krye apo në supë. Nuk për një moment kam qëndru i pa fjalë. Shumë më ka ardhur vështirë, me njëherë kam nda me familjarët dhe kam rënë kontakt me kolegët, me familjarët e Fadilit, të cilët, si thash edhe më parë, kemi qenë familjarët të gjithë. Jashtëzakonisht një ndjenjë që nuk e harroj kurrë, më ka ardhur shumë vështirë, shumë e papritur, shumë diqysh pa pritë e pa kujtu, si themi të gjithë në moshën pothuajse më të mirë, 57 vjeçar, shumë vështirë. Shuarja një fizikisht po themi një legjendë të tillë, sepse legjendat nuk vdesin kurrë, sigurisht lajm i trisht, lajm i keq, lajm i dëmshëm. Trisht unë isha të shtëpia, tash pasi kam dalë në pension paradite, nuk e kam dhënë një obligim që zgjohem herët, po e kam pasur shokun Gzim Hadri, ish lojtari i vllazërimit edhe gjyqtar analist i futbollit, i cili tashmë edhe ai ka vdekur. Merr të zakonisht telefonin, ai po thon urdhna çakone, çyshje mirë, tha kish vdek Fadili. Ka po në për portale, cili Fadil, se menja s'po më shkon cili Fadil tash po ashtu. Fadili, tha kryetari i Federatës Fadil Vokrrin. Jo, po edhe në momenti trisht që po thua ti, edhe kur e kam shkruar këtë libër, për cilin kam punuar një 3 vjet, natyrisht në herë me intensitet më të madh, herë më të vogël, vetëm në bibliotekën kombëtare të Kosovës i kam pas 800 orë pune, një 8 muaj ditë ka 100 orë. Kam pasur vështirësi shumë herë mas here, sepse s'parim vdiq kolegu Agim Binoku në shkurt të 2018, edhe ai me nëndë shkurt të 2018, që ka qenë një prej shtysve për ta bërë këtë libër së bashku edhe me Fadilin. Pastaj shkoi edhe Fadili, pastaj në fillim të 2019 edhe Grimade, kështu që këto herë pas herë pengonin në punën, po si kujtime jo të mira, por jeta është kjo dhe megjithatë ndisha për obligim ta nxjerr këtë libër edhe të mbetet. Dua ta them me shumë pak fjalë, simbol i futbollit Kosovës, simbol i gjeneratës time. Shumë krenar që e kemi pas, shumë na vjen këtë që nuk është këtu me shiu me ne. Unë ju falenderoj shumë që ishit, por emisionin duhet ta përmbyll me atë se si do duket shtatorja e legjendës Fadil Vokrrit, sepse sot është prezantuar maketa se si do duket ajo, do të jetë një shtatore e gjatë,
dhe sigurisht e meritueshme, po shpresojmë që duket sa më bukur dhe të jetë në një vend meritor, sa stadiumi i Prishtinës mban endin e tij më të drejtë dhe gjithë krenohemi me atë. Nuk duket edhe as mirë, po kështu do duket shtatorja e legjendës Fadil Vokri. Rezolucioni i fotografisë nuk duket që është shumë mirë, por kështu do duket ai stili i tij prej futbollisti që do të jetë në Prishtinë. Aty isha sot edhe shumë e qelluar jashtëzakonisht emocionuese me panë gjatë tillë. Zoti Rugova, faleminderit shumë që ishte së mëne. Shumë kënaqësi, faleminderit për ju. Zoti Brovina, faleminderit edhe juve shumë. Kënaqësi. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Ngushëllim edhe një herë homazh dhe kujtimi pafund për legjendën e futbollit ton, zotit Fadil Vokri. Mos lëroni kanal, pas pak do të jetë pjesa e dytë e magazinës së pasdites, bashkë shihemi nesër. Qëndrojmë.